Territori i Kosovës për ditën e premte, parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-3 metër për sekundë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 7-12 gradë Celsius, Podujev 6-11 gradë Celsius, Skënderaj 6-12 gradë Celsius, Pej 6-13 gradë Celsius, Prishtinë 7-12 gradë Celsius, Gjakov 6-14 gradë Celsius, Malishev 7-13 gradë Celsius, Gjilan 7-12 gradë Celsius, Ferizaj 7-12 gradë Celsius, Kaçanik 7-11 gradë Celsius, Prizren 6-11 gradë Celsius.